Të ndëruar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 tonë në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim, ju njohim me informacionet kryesore të ditës. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvan Olli ka paralajmëruar se gjendja e furnizimit me energji elektrike është e jashtëzakonshme, duke qenë se çmimi i importit të energjisë elektrike është shumë i lartë. Para Komisionit Parlamentar për Ekonominë, Rizvan Olli tha se 12 milion eurot e para që të shpenzohen gjatë tërë vitit për importin e energjisë elektrike, janë shpenzuar vetëm në muajin nëntor dhe janë planifikuar edhe për muajin dhjetor. Ajo nuk garantoi se nuk do të ketë shtrëngtim të energjisë. Rritje të çmimeve në nivel global për të gjitha produktet, kemi një krizë energjetike e cila nuk mbahet mend në këtë sektor, prap globale, dhe që përveç premtimeve të tona, përveç programit qeverisës, jemi duke u marrë edhe me këto probleme që janë akute e për të cilat janë kushte të jashtëzakonshme. Sa i përket çmimeve të tjera që i përket çmim të energjisë elektrike veç fola, sa i përket çmimeve tjera, kemi një rritje në nivel të evropian për nga një kryesisht importuaj, mirë po edhe në nivel global. Rritja e çmimeve të energjisë në vende tjera ka filluar qysh prej verës. Dhe tani ka filluar të ketë pasojat, edhe pse ne kemi qenë të paprekur dhe publiku nuk ka qenë informuar për këtë çështje dhe është me të drejtë që nuk ka qenë informuar se nuk është diçka e cila nuk ka prekur. Tani çmimi, rritja e çmimit të energjisë në Evropë dhe në botë ka bërë që domosdo ajo do të reflektohet në çmim të prodhimit të produkteve të cilat ne importojmë përfundimisht. Derisa raportohet se sot ka rënë nga sistemi një blok i termocentralit Kosova B, i cili nuk do të prodhojë për 3 ditë të ardhshme, qeveria ka dalë me një manual për kursimin e energjisë elektrike në një kohë kur e gjithë bota po përballet me krizë energjetike. Në manualin e shpërndar nga ministria thuhet se 40% e energjisë elektrike që konsumojmë vjen nga ndriçimi. E për të kursyer energjinë, qeveria bën thirrje që të fikën dritat nëse nuk jemi në shtëpi dhe se të zëvendësohen poçet elektrike me ato me eficiencë të lartë. Bëhet thirrje edhe që pajisjet elektrike që konsumojnë më shumë energji, siç janë rroballarësia, enlarësia dhe hekuri për hekurosje, të përdoren mes orës 22 dhe 7 të mëngjesit, atëherë kur tarifa e ulët është 57% më e lirë se tarifa e lartë. Mungesa e prodhimit të energjisë elektrike dhe çmimi i saj i lartë në tregjet ndërkombëtare kanë gjallur shqetësime edhe te kompania e cila merret me furnizim të energjisë elektrike KEC. Një vështirësi të jashtëzakonshme, çmimet e importit janë në qiell, vetëm janë të kaluar gjitha limitet e aprovuar më herët do të thotë sepse askush. Në kushtetarve i shitet nëse nuk gaboj zoti Buzhalla 7 60 euro shitet për megavat, bleje 360 ka as logjikë ekonomike kjo punë. Askush nuk ka mund ta parashikoj këtë. Jo vetëm në Kosovë, askund në botë nuk janë para pak këto çmime enorme të energjisë elektrike, sigurisht që gjatë muajve në vim mund të bijnë. Mirë, por nuk do të bini asnjëherë më në çmimet që kanë qenë në vitin 2020 apo më herë. Po flasim, do të thotë, për ndryshime drastike në rrjedhat energjetike globale dhe ato sigurisht që kanë impakt të madhë edhe në vend. Ndërkohë, zyra regulatorit për energji ka njoftuar dje se ka vendosur të hapë procesin e shqyrtimit jashtëzakonshëm të tarifave të energjisë elektrike për të reflektuar çmimet e ngritura të importit si pasojë e krizës globale të çmimeve të energjisë. ZRE ka marrë këtë vendim në bazë të kërkesës së KEC-it pasi muajve të fundit, përveç rritjes së çmimeve në tregjet me shumicë të energjisë elektrike, vërehet edhe një rritje enorme e konsumit të energjisë elektrike në Kosovë. ZRE bën të ditur se në kuadrë të këtij procesi do të bëjë analiza dhe kalkulime të bazuara në të dhënat e disponueshme, si dhe do t'i analizojë të gjitha rrethanat të krijuara në sektorin e energjisë në lidhje me kostot e sistemit dhe menaxhimin e sigurisë së furnizimit. Sot janë bërë 3 vjet nga miratimi i pakos ligjore e cila transformoi forcën e sigurisë së Kosovës në ushtri të Kosovës. Me këtë rast, ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj tha se ka arsye të fuqishme për të qenë krenar me të gjitha të arriturat e deri tanishme të FSK-s. Në një postim në rrjetin social Facebook, Mehaj ka shprehur falënderim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë njohur vullnetin e Kosovës për formimin e ushtrisë. Sipas tij, FSK do ta vazhdojë rrugën përpara drejt realizimit të vizionit për ushtri operacionale, profesionale, multietnike,
moderne dhe plotësisht të ndërveprueshme me forcat e vendeve aleate. Me datën 14 dhjetor të vitit 2018, Parlamenti i Kosovës miratoi 3 ligjet që e ndryshuan mandatin e Forcës së Sigurisë së Kosovës në Ushtrinë e Kosovës. Ky vendim ishte përkrahur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kuvendi i Kosovës po vazhdon sot seancën plenare. Aty po debatohet për ligjin e pagave. Gjatë seancës së djeshme, kryeministri Albin Kurti vazhdoi kritikat e tij për sindikatat në Kosovë, disa prej të cilave i akuzoi se kishin marrë veshje me panin në vitin 2017. Kjo çansje e kryeministrit u kritikua nga deputetët e opozitës, të cilët vlerësuan se kryeministri po i shantazhon sindikatat pasi po insistojnë në miratimin e ligjit të pagave. Një delegacion i grupit parlamentar të Partisë Socialiste të Shqipërisë, prirë nga kryetari i grupit Taulant Balla, po qëndron në Kosovë. Ata janë pritur nga kryetari i kuvendit Gjauk Kënjufsa. Ky i fundit vuri në pah kontributin e madh të Shqipërisë për Kosovën dhe pasi shprehu mirënjohje të lartë, theksoi se do të punojnë në intensifikimin e raporteve mes të dyja parlamenteve. Kënjufsa po ashtu kërkoi një strategji të përbashkët kundër përpjekjeve të Serbisë për ta sfiduar Kosovën në mekanizmat parlamentar evropian. Ndërka që Balla premtoi i bashkëpunim konkret në të gjitha nivellet, duke u shprehur se Shqipëria do të pozicionohet gjithherë në interes të faktorit shqiptar. Delegacioni nga Shqipëria është pritur në takim edhe nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, derisa gjatë ditës ata janë takuar edhe me kreun e Partisë Demokratike të Kosovës Memni Kresniqi, kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Miram Digjiku dhe liderin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Prezidenti i vendit Osmani u zotua se do të ofrojë mbështetje për të gjitha grupet e marginalizuara, në veçanti për gratë. Në mbledhjen e Këshillit Konsultativ për Komunitete, ai theksoi se në Kosovë ka shumë raste të diskriminimit të komunitetit rom, ashkali dhe egjiptian. Komunitetet të caktuara përballen me probleme të natyrave specifike, pra jo gjithnjë sfidat janë të një llojta. Prandaj si institucionet të vendit do të synojmë që përveç garantimit të drejtave të përgjithshme, të lirive dhe të drejtave specifike që parashihen edhe në ligje, të ndërtojmë edhe politika shtetërore përmes të cilave rregullohen problemet specifike me cilat përballen komunitetet. Si president e Republikës do të ofrojmë mbështetje të pakusht brenda kompetencave kushtetuese dhe ligjore për mbrojtjen e të drejtave të komuniteteve dhe avancimin e interesave të tyre në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi. Kryeministri Albin Kurti tha se përmes projekt ligjit për financimin e partive politike synojnë të përcaktojnë qartë të hyrat të subjekteve politike dhe ofrimin e transparencës më të madhe. Në diskutimin publik lidhur me këtë projekt ligj, kreu i qeverisë tha se rezultatet të zgjedhjeve dhe qeverisja nuk duhet të jenë produkti korporatave, pasi sipas të njëjtat investojnë në parti për t'u kthyer investimi përmes tenderëve. Ndryshimet në këtë projekt ligji konsideroi të nevojshme edhe shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Zunjak. Parat në fushatës zgjedhore, por edhe në parti politike në dërmjet fushatave, të cilave nuk u dihet as burimi as shuma, parasjesin elementit korupcionit dhe ndikojnë në elektorat, e kësisoj edhe në demokracinë tonë. Kur një korporat jep miliona për një politikan, nuk jep ato sepse ka simpati për politikanin ose politikanin, por sepse dëshiron që nesër ajo apo ai të jetë në pushtet të fitoj shumë fishën e këti investimi për mes tenderve e licencave shtetërore. Dhe nuk mund të lejojmë që rezultatet dhe zgjedhjeve më pas të edhe qeverisja të përcaktohen nga korporatet. Financimi i partive politike është një rëndësishme veçantë për funksionimin e mirëfill të demokracisë të zhvendimit të ligjit. Financimi i partive politike është një fush e cila duhet reform përgjente dhe përgjente përfshirëse për të rritur transparentës në kompetitënës dhe efektivitetin në mënyrë që shfinëzohet në cëtë partive politike të më të qëtë. Në qendrën e numrimit dhe të rezultateve, sot nisi numrimi i fletëvotimeve të diasporës për kryetar të komunës të Dragashit. Dje ka përfunduar afati 15 ditësor për pranimin e fletëvotimeve nga jashtë Kosovës për raundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunës të Dragashit. Është bërë ditur se numri i pakove të supozuara me fletëvotime që janë pranuar është 381.
Këto vota do të jenë përcaktuese se kush do të jetë kryetar i ri i Dragashit. Pasi diferenca mes kandidatit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Bexhet Gjeladini dhe kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës Shaban Shabani është 8 e ngushtë. Procesi gjyqësor ndaj shpjesarit të UÇK-s Selim Mustafa do të vazhdoj nga 18 janari i vitit 2022. Gjykimi për Sivjet ka përfunduar me dëgjimin e dëshmitarit të 10 zyres së prokurorit të specializuar, i cili ka dëshmuar nën masa mbrojtës të sigurisë dhe pjesa më e madhe e seancës është zhvilluar e mbyllur për publikun. Dëshmitari i 10 është i fundit për këtë vit, ndërsa në janar të vitit 2022 pritet të dëgjohen edhe 3 dëshmitar të tjerë të kësaj zyre. Pas dëgjimit të 3 dëshmitarëve të fundit, të ZPS nuk planifikon të paraqes dëshmitar apo provat të tjera materiale, është bërë ditur në seancën e sotme. Çështja në këtë rast gjyqësor pritet të përfundojë me datën 7 shkort të vitit 2022. Sot bën 23 vjet nga rënja heroike e komandantit të brigadës 113 të zonës operative të Drenicës Muj Kresniqi dhe 41 bashkëluftëtarëve të tij në kufirin shqiptar. Mëngjesin e 14 dhjetorit të vitit 98, luftëtarët e UÇK-s derisa po sillin armë në Kosovë, kishin rënë në pritjen organizuar nga ushtria dhe policia serbe, te vendi i quajtur te Likene te Hasit në Gorozhup të Pashtrikut. Në luftimet e pa barabarta, u plagosën edhe 10 luftëtarë, ndërsa disa të tjerë u zunë rob lufte, por ata u liruan më vonë në këmbim të lirimit të 8 ushtarëve serb që ishin kapur nga ushtria shlirimtare e Kosovës. Të nërmërë shikojë se vazhdojmë të edicion të lajmeve me raportin 24 orës të pandemis COVID-19 në vendin tonë. Ministria Shëndetësis si pas të dënave nga Instituti Kombëtari Shëndetësis Publike të Kosovës informojnë se në 24 orët të fundit janë dhënë 2892 dozat të vaksinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.627.674 dozat të vaksinës. Dhe e mësot, 773.633 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë. Nga 1.722 testime, 8 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes. Sot janë shëruar 16 qytetarë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve ka shkuar në 157.914. Në total, numri i rasteve aktive është 314 persona. Ndërkohë të dhënat e detajuara mund t'i gjeni në linkun e postuar në faqen zyrtare të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Mbesim me dëmëtutje me informacionet nga shëndetësia. Ministri Shëndetësis Rifat Latifi priti sot në takim të ngarkuarin me punë në ambasadën amerikane në Prishtinë, Nik Gjakob dhe drejtoreshën e misionit të USAID-it në Kosovë, Zeina Salahi. Në këtë takim bëhet i ditur se Ministri Latifi ka përëndëruar shëbat për përkrajën që i kanë dhënë në Kosovës në rafshin politik dhe në sektorin shëndetësor përmes projekteve konkrete që kanë pasur ndikim në përmirësimin e cilësisë së shërbimeve shëndetësore dhe veçanërisht në përballjen me COVID-19. I ngarkuar me punë i ambasadës amerikane ka shprehur përkushtimin e shëbans për të mbështetur Ministrinë e Shëndetësisë në arritjen e objektivave për sigurimin e një kujdesi cilësor shëndetësor për qytetarët e vendit, thuat në njoftim. Drejtori i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, thotë se pandemia ka ndikuar që të ketë ndryshime në planifikimet buxhetore. Sipas tij, ka mungesë të projekteve kapitale, që tregon se nuk do të ketë zhvillim të madh ekonomik. Pasojë e pandemisë, edhe gjatë vitit kaluar, por edhe gjatë këtij viti, një pjesë e madhe e mjeteve të parapara për shpenzime kapitale janë zhvendosur në aspektet e tjera që kanë të bëjnë kryesisht me menaxhimin e pandemisë. Nuk kemi parë ndoshta shumë projekte kapitale të cilat janë paraparë me buxhetin e vitit 2022, për jashtë një ose dy projekte të rëndësisë pak më strategjike të cilat janë paraparë nga ana e qeverisë, dhe për asgjë sa nga këto projekte nuk përfitojnë bizneset, atëherë natyrisht që edhe nuk mund të flasim për një fuqizim të sektorit privat dhe për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve bashkë me ekipin analizues, i falenderojmë për vëmendjen dhe juftojmë edhe më tutje të vazhdojnë të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Mirupafshim.